Yeah. Sonte s'kam ardhur të flas për askënd, kam ardhur të flas për veten, për rrugën time, për netët që s'kam pasur gjumë, për fjalët që i mbajta brenda dhe për gjithçka që s'e thash kurrë. Le të filloj. Ec përpara, nuk shikoj kush më ndjek. Kam mësuar nga jeta, jo nga fjalët në tekst. Shumë më folën pas shpine, për balë heshtën, por unë vazhdova rrugën edhe kur kam t'u lodhën. Nuk kam nevoj për duartrokitje, as për njerëz që vinë vetëm kur gjithçka shkon mirë. Kam parë fytyra që ndryshojnë me kohë, kam parë premtime që zhduken si era në shi. Sot jam këtu, nesër ndoshta më larg, por gjithmonë me të njëjtin zjarr. Nuk e shes shpirtin për një numër, as nuk ndryshoj vetëm për t'u dukur më i madh. Kam gabuar, po kush s'ka gabuar? Kam humbur, po kush s'ka humbur? Disa më mësuan çfarë është besimi, disa më mësuan se duhet të jem më i fort. Fjalë mbi fjalë, ritëm mbi ritëm, e lë mendjen të flas, nuk e mbaj më në kufi. Çfarë kam në zemër atë nxjerr nga goja, pa maska, pa rol, jo si tjetër person. S'kam ardhur të bëhem perfekt, kam ardhur të jem real. Nëse s'të pëlqen ajo që them, ke plot njerëz të tjerë për të dëgjuar. Unë kam rrugën time, kam ëndrat e mia, kam netët e gjata, kam luftërat e mia. Dhe nëse rrëzohem, ngrihem përsëri, sepse jeta nuk pret dhe koha nuk kthehet pas. Kam parë shok që u bën të huaj, kam parë të huaj që u bën më shumë se shok. Kam parë dashuri që nisën si ëndër dhe përfunduan me një mirupafshim pa zë. Por çdo fund më lan një mësim, çdo plagë më lan një kujtim, çdo nat pa gjumë më bëri më të fort dhe çdo humbje më mësoi të mos humbas veten. Tani ec, hap pas hapi, nuk më duhet rruga më e shkurtër, më duhet ajo që është e imja, edhe nëse më merr më gjatë. Nuk dua të di çfarë thon, dua të di çfarë bëj, sepse fjalët janë të lehta, por veprat peshojnë. Kam parë shumë njerëz të flasin për sukses, por kur vjen puna zhduken. Unë nuk premtoj qiellin, por nëse them diçka, përpiqem ta mbaj. Muzika më ka dhënë zë, kur unë nuk dija çfarë të thoja. Më ka dhënë një vend, ku çdo mendim mund të bëhet varg. Dhe sonte nuk kam regula, flow majtas, flow djathtas, fjalët vinë vetë si shiu mbi asfalt. Një mendim, një tjetër, pastaj një tjetër, nuk ndalem, sepse kjo është jeta. Ndoshta nesër gjithçka ndryshon, ndoshta rruga merr tjetër drejtim, por sonte jam këtu, me zemrën në ritëm dhe mikrofonin në dorë. Nuk dua të jem kopje, nuk dua të jem si askush, dua të jem versioni im, edhe nëse rruga është më e vështirë. Le të flas, le të gjykojnë, le të thonë çfarë të duan. Nuk kam mësuar një gjë, nuk mund t'i kënaqësh të gjithë, prandaj bëj atë që ndjen. Fol kur ke diçka për të thënë, hesht kur s'ka më kuptim dhe ec kur të gjithë të thonë ndalu. Kam ende ëndra, ende plane, ende net ku mendoj shumë, por kam edhe një zemër që nuk kam mësuar të dorëzohet. Kjo nuk është histori perfekte, është thjesht jeta ime në vargje. Pak dhimbje, pak dashuri, pak gabime, pak krenari. Dhe në fund, kur drita të fike, kur muzika ndalet, mbetet vetëm një pyetje: A jetove jetën tënde, apo jetove sipas asaj që donin të tjerët? Yeah. Unë zgjedh vetëm, pa filtra, pa maska, pa justifikime. Çfarë kam në zemër, e them. Çfarë kam në mendje, e shkruaj. Çfarë dua, e kërkoj. Dhe nëse rrëzohem, ngrihem prap, sepse kjo është rruga ime dhe kjo jam unë.